Për të folë me fëmijët. Duhet të jesh në gjendje të lartë emocionale vëlla, duhet të jesh në gjendje. Se janë disa prindër për shembull që më thonë, vinë aty ke unë e thonë, "Ermal, nuk e di pse fëmijët e mi nuk më dëgjojnë kur i flas dhe i motivoj. Ata nuk i bëjnë gjërat siç them. Ke ndonjë sugjerim?" Po kam! Si thua sikur ta shpejtosh pak ritmin e ta ngresh pak zërin? Ore, është njësoj si të them tani për shembull ju këtu do kemi një do rrim 20 orë bashkë në këtë sallë, ju do ishit me vrap. Do. Tani, po të shohësh secili, ju njihni dikë për shembull që është që po jeton në gjendje të lartë ose të ulët, okay? Nuk po ju them të ndryshoni karakterin tuaj. Po nëse do të arrini gjë, do nëse doni të jetoni një jetë me pasion, jepi i çik ritëm. Oh! Woo! Ço! Zgjo!